Kalu kafe, do më thonë të aeroplanit në Prishtinë. Ju përshëndeti dhe tonë nga zemra, do më thonë kil krasim. I falënderoj të tonë ata që jeni ardhë, edhe ata që po shkoni. Do më thonë përqojnë atë këtë është në aerodrom. Shumë shumë janë këthyje. Ju rujtë Zoti dhe ju bekoftë Zoti, ono botës ke shqiptarëve. Ju falënderoj të tonë nga zemra ata që jeni ardhë. Inshallah do Zoti dhe bën Allahu mirë. Që të që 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 në mozire. Ere, kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Inshallah shkoni mirë, inshallah vini apet mirë. Kosova ime e mirë, ta humbsha zemrën. Veni ma i mirë në botë je. Edhe njerëzit janë pak si të nervoza, si janë mirë shkretët. S'ka mja. Po veni ma i mirë e këtu. Policia e mirë, shteti i mirë, veni i mirë, toka e mirë, gjithçka e mirë këtu. Po njerëzit janë pak, pak të këqij, kena do njerëzit të këqij. Kjo është e vërteta. Ju përshëndeti me këtë video të tonë dhe kalofshi ditë të lumtur. Edhe ju, keni krasim.